Mëngjesin e kësaj të martë, për pak flakët mund të kishin përpirë katët e fundit e një pallati të agjencisë udhëtarëve. Ndezja e një uxhaku mund të kishte sjellë një tjetër fatkeqësi familjare në Pogradec, por fatmirësisht mobilizimi i banorëve të pallatit dhe forcave zjarfikse, të cilat ishin të shpejtë në vendngjarje, bën që flakët të mbaheshin në kontroll. Apeli mesazhuesi i kronikës son është sensibilizimi banorëve të Pogradecit për të pastruar uxhaqet e shtëpive apo pallateve ku ata banojnë. Mos shkundja u gjajqeve mund t'ju kushtoj investimin e një jetë.